Mirë mbrëma të ndëruar të shikues, mirë se jetë në emisionën Këndë Vështrim, këtu në radiovizion Adrianet. Unë sot jam me Belind Këlliqin, kreun e forumit rinor të Partisë Demokratike. Zotë Këlliq, mirë se jetë në emisionën Këndë Vështrim. Faleminderit për ftesën. Zotë Këlliq, do të nisim pikërisht me situatën e cila ka shoqëruar këto ditë, domethënë, në skenën politike shqiptare, është pikërisht rasti Tahiri. Si e shihni ju këtë? Po, është një rast skandaloz, me thënë drejtën është rast që është i pa precedent, kam përshtypjen jo vetëm për Shqipërinë, që një funksionar kaq i lartë i shtetit, se mos harrojmë faktin, po flasim për Sajmir Tahirin, ministrin e brendshëm, superministrin, kampionin e ministrave sipas Edi Ramës në 4 vite qeverisje të rilindjes, jo të Partisë Socialiste, por rilindjes. Por mos harrojmë që gjithë lidhjet nuk fillojnë dhe nuk mbarojnë ke Sajmir Tahiri. Nuk fillojnë ke kupola e policisë, por sigurisht Sajmir Tahiri ka qenë dhe vijon të mbetet dhe prandaj dhe ka marrë mbrojtjen e Partisë Socialiste dhe së fundmi Edi Ramës. Një hallk në zinxhirin komandues të trafikut drogës, jo vetëm në Shqipëri, por dhe më gjerë. Dhe ku kjo hallk, unë jam i bindur që as ke Edi Rama nuk përfundon, shkon edhe më tej se Edi Rama, por kjo hallk nëse kputet në mënyrë të pa diskutueshme, në gjykimin tim, merr me vete dhe kryeministrin e vendit, merr me vete dhe Edi Ramën. Pse e mbron sipas shuh zoti Rama? E mbron sepse është i detyruar ta mbrojë. Nuk ka asnjë opsion tjetër. Le të shohim pak ngjarjen nga ana kronologjike. Në ditën që kanë dalë përgjimet ose dokumentat e para që citohet fare i qartë nga prokuroria e Katanias se banda e Habilajve dhe Mojsi Habilaj bashkë me të vllajin komunikonin se rreth 5 milion euro në muaj i fitonte ministri i brendshëm në Shqipëri. 30.000 euro duhet i pagonin për një dërgesë. I kishin bërë dhurata dy varse nënës dhe motrës së Mos gabojmë vetëm thjesht është emri Sajmir, domethënë kjo nuk kupton çfarë. Po besoj se flitet që ka ndonjë Sajmir tjetër në Shqipëri, cili i nevojiteshin 20 milionë euro për fushat. Besoj se kët nuk ka asnjë qytetar me kapacitet normal logjik që të mos e kuptoj. Pavarësisht gjithë piruetave që bën Edi Rama, bën Sajmir Tahiri etj., këtu gjërat janë fare të qarta. Në momentin e parë u pa se Edi Rama e lëshoi, e flaku Sajmir Tahirin, u shfaq sikur nuk kishte asnjë njohje me të, sikur ishte era e parë që e dëgjonte, me Sajmirin kanë punuar 4 vite, kanë vlerësuar etj., por duhet t'i thrasim kujtesës dhe të sjellim vëmendje citimin e Sajmir Tahirit ditën e dytë më saktë kur ka dalë nga banesa e tij, para se dilte për në emisionin Opinion në atë mbrëmje për të folur, ka thënë që nuk keni parë asgjë akoma. Dhe indirekt ky mesazh tipik mesazh mafioz i drejtoi Edi Ramës për t'i dhënë një mesazh qartë që nëse më lëshon të marr me vete. Keni parë reagimin e Sajmir Tahirit në mbrëmjen e emisionit Opinion ditën e njëjtë të javës shkuar, ku ai në një moment e nisi me dridhje zëri, në një moment ju mbushën syt me lot, sigurisht është e kuptueshme pasi ndodhet një situatë shumë të vështirë. Por më pas kemi parë trimërimin e tij të nesërmen e të pasnesërmen e me radhë deri në ditën e sotme, në cilin ai ka nxjerr disa dokumenta tërësisht qesharake të tipit Elvis Roshi, që vërtetojnë që zoti Tahiri nuk është i dënuar nga gjykata e Katanias dhe nuk është i dënuar nga shteti italian. Këtu nuk flasim për një person që është i dënuar, flasim për një person që është në hetim, rezulton nga përgjimet rreth 4 vjeçare të prokurorisë Katanias për bandën e Habilajve, rezulton se shtetasi Sajmir Tahiri, një politikan dhe ministër shumë i fuqishëm në Shqipëri, unë nuk e di se kush mund të jetë një Sajmir tjetër, sepse Sajmir Tahiri ka lozur dhe me fjalët duke thënë që unë duhet të isha shofer kamioni sipas përgjimeve. Ka një pjesë faktikisht. Po pra ka një pjesë, po pjesa flet për një politikan të rëndësishëm në Shqipëri. Ministër, deputet aktual kuvendit të Shqipërisë, të cilit nuk i mjaftojnë as 20 milionë euro për të hedhur në fushat. Mund të më thoni se për cilin Sajmir tjetër bëhet fjalë? Nëse do thonin për ndonjë Edi, sigurisht do ishte Edi Rama. Por nuk ka Sajmir tjetër për cilin diskutojnë këta banditë në bisedat e tyre gjatë momenteve të trafikimit të drogës. Ndaj situata është mjaft e qartë. Edi Rama, i cili është përbetuar për drejtsinë e pakapur, i cili e ka shpallur veten si kalorës të betejës për reformën drejtsinë këto 4 vite, i cili nuk ka lënë balt, shpifje, akuzë pa hedhur mbi opozitën, jo në këto 4 vite, por dhe më përpara kur ai vetë ishte lider i opozitës, sot e shohim se si në mënyrë fare të qartë, në mënyrë fare të hapur, del përpara mediave, kërcënon prokurorët, kërcënon gjyqtarët, merret gjithë ditën me mediat kazan
Dhe të mos harojmë që është njeriu që ka kapur, është munduar të kapë çdo lloj medie në Shqipëri, kërcënon dhe intimidon forcat e rendit, flet për suksese imagjinare, për çuditëra që vetëm në Shqipëri mund të ndodhin. Të vjen shumë keq që realisht jemi në këtë situatë. Kjo klasë politike, ky kryeministër, i cili sigurisht ka ardhur me vota në 2013, nuk ja mohon njëri, por në mënyrë të padiskutueshme është personi përgjegjës i cili ka inkriminuar, ka futur kriminal në parlament, në bashki, në administrat, të mos harrojmë thirrjen që i drejtonte edhe një analist shumë i njohur në median shqiptare, para zgjedhjeve 2013, zotit Rama, që le të mblidhen gjithë qelpsirat kundra Sali Berishës për të hedhur Sali Berishën, me të vërtetë Edi Rama ja arriti të bashkonte të gjithë qelpsirat, të gjithë fundrinat, të gjithë trafikantët, të gjithë kriminalët e këtij vendi për të intimiduar votuesit shqiptar, për të bler votat e shqiptarëve dhe për ta sunduar këtë vend. Unë dua të ndalem në një moment, kam qenë në studion tuaj edhe më përpara, kemi folur në një emision të veçantë tu për zgjedhjet në Dibër, të cilat në gjykimin tim dhe para një viti kur un kam qenë këtu ke ju, un kam thënë se zgjedhjet në Dibër ishin prova gjenerale e Edi Ramës për të parë atë skem që do të funksiononte në zgjedhjet e vitit 2017 në Shqipëri. Un kam qenë vetë prezant në atë qytet, në ato zgjedhje lokale të pjesëme, ku dhe një ministër që pritet të plasë skandalin, të dali emri i këtij ministri në ditët në vijim, ka qenë drejtuesi i shtabit. Pritën dhe skandale të tjera, ka qenë drejtuesi i shtabit të fushatës në Dibër, një person që s'kishte asnjë lidhje me Dibrën, por që sigurisht kishte lidhje me kriminalët, me trafikantët dhe me parat që burën nga korrupsioni. Kam qenë vetë prezente dhe kam parë se çfarë masakre elektorale është bërë në Dibër. Dhe kjo masakër, për të mos harruar defektet e Partisë Demokratike, për të mos harruar problemet e brendshme që pati Partia Demokratike, sigurisht kjo masakër vijoi të shtrihej dhe më gjerë në zgjedhjet e 2017-s, u shtri në çdo cep të Shqipërisë dhe ju keni fare qartë, ju keni raportin e OSB e Odirit që monitoruan zgjedhjet e vitit 2017, në cilin ky raport e shkruan zezë mbi të bardhë se qytetarët shqiptar ishin të intimiduar, fenomeni i shitblerjes votës ishte i shtrirë masivisht në gjithë territorin e Shqipërisë, dhe që problemi më i madh vijon të mbetet mbledhja kartave të identitetit. Prandaj është e domosdoshme implementimi i reformës zgjedhore, që është kryefjala e këtij sesioni parlamentar. Do të thojë. Dakor, zoti Kolliçi, është kjo situatë, domethënë, e kam fjalën për çështën e zotit Tahiri. Cili është roli i opozitës? Apo e bën siç duhet rolin e saj? Opozita në 4 vitet e kaluara, në mandatin e parë të saj si Partia Demokratike, si drejtuese e opozitës në Shqipëri, ka denoncuar në mbi 1400 deklarata për shtyp dhe konferenca rolin e Tahirit, inkriminimin e policisë shtetit, trafikun e drogës që ndodhte në Shqipëri, avionet e shumë që qeveria dhe Edi Rama i quante mushkonja, por avionet që bënin trafik droge, avionet e letë që bënin trafik droge nga Shqipëria në Itali, ka denoncuar non-stop, çdo javë, lidhjet e ministrit brendshëm me bandat kriminale në Shqipëri, lidhjet e tij me kriminalët më të tmerrshëm në Shqipëri, me bandat më të famshme të Shqipërisë, dhe kanabizimin e vendit nga veriu në jug. Sigurisht mund të kishte bërë më shumë. Sigurisht duhet protestuar edhe më fort. Sigurisht në këtë moment unë mendoj që do të ishte momenti i duhur që Partia Demokratike të inicionte një val protestash pak sipas. Kjo do të thotë që në këtë situatë ku ne jemi sot, me këtë qeveri që përballemi, me këtë kryeministër që i ka vënë damkën e njollës turpit, damkën e zezë Shqipërisë nga kthyer në Kolumbinë e Europës. Nuk ka më sot asnjë politikan në Europë, nuk ka asnjë politikan në botë që nuk e pranon dhe nuk është ndjeni se Shqipëria sot është e kanabizuar. Dhe unë hyka ata politikan, por dhe qytetar të këtij vendi që mendoj se kjo ka qenë një agjend tërësisht e qëllimshme e rilindjes e Edi Ramës, për ta varfruar shtetin shqiptar, për t'i varfruar qytetarët, për t'i çuar drejt azilit politik shqiptarët që nuk besojnë ke Edi Rama, ata që janë pa vende pune, ata që s'kan mundësi ta krijojnë jetën e tyre këtu. Mos harrojmë në 4 vite kanë ikur 300.000 shqiptar nga vendi ynë. Për ta varfruar sa më shumë qytetarin shqiptar,
në mënyrë që ta blejmë lirë. E vetëmja mënyrë se si ekonomia, se këtu nuk flitet më, do me thënë, duhet shofim edhe terminologjin për çfarë flitet sot në politikën shqiptare. Nuk flitet më këtu për investitor tuaj. Tu nuk flitet më për bizneset më dha. Tu nuk flitet më për projektet strategjike. Tu nuk flitet më për të shtruar rrugë. Nuk flitet më për të ndërtuar kopshe, çerdhe, ujësjellsa. Nuk flitet më për hidrocentrale. Nuk flitet më. Nuk flitet më këtu për rritje ekonomike. Këtu e vetmja arterie që ka mbajtur gjallë, le të themi, në një farë mënyre, jetesën e shqiptarëve ka qenë droga, ka qenë kanabisi. Unë kam hasur vetë me qindra të rinj në Dibër që ishin të punësuar në arat me kanabis dhe ishin të detyruar që rezultatin zgjedhor ditën e zgjedhjeve ta nxirrnin në favor të Partisë Socialiste, sepse e para do të humbisnin punën dhe bukën e gojës, sepse ishin sklever, dhe e dyta sigurisht do të shkonin dhe do dënoheshin, sepse nuk kjo është një qeveri që dhe kjo është një polici që nuk dënon trafikantin e madh, nuk dënon peshqit e mëdhenj, sigurisht dënon ata që punojnë për bukën e gojës. Sigurisht dhe ata kanë përgjegjësinë e tyre, jam plotësisht dakord që shkojnë në qeli dhe prapa hekurave. Por unë mendoj që ka qenë një agjendë e Edi Ramës për ta varfruar në mënyrë të skajshme vendin e tij, për të mos i lënë asnjë hapësirë tjetër qytetarit shqiptar për pasur një mirëqenie në vendin e tyre në Shqipëri për gjetur një punë, sepse mos harrojmë edhe një fakt tjetër, Blerim, nuk flitet më këtu për rritje rrogash dhe pensionesh. Më thoni kur është era e fundit që dëgjohet kryeministri të flas për këto çështje? Tu nuk flitet më, papunësia mes të rinjve është mbi kufit e 40%, flas me të dhëna nga Instituti i Statistikave, nga Instati. Këtu e vetmi opsion për të rinjt e këtij vendi është ose të emigrojnë, ose të ikin jashtë Shqipërisë, të ikin azil politik, ose të merren të punojnë në arat me kanabis, pra është e pamundur që të gjitha këto gjëra të jenë rastësi, të jenë koincidenca dhe të mos ketë një agent mbrapa këtij fenomeni që po rrënon çdo ditë më shumë të ardhmen e qytetarëve shqiptar, por mbi gjitha të ardhmen e rinisë. Është e pafalshme që të rinjt sot në gjykimin tim ka dhe një problem shumë të madh, është e pafalshme që e presin zgjidhjen nga Zoti dhe e presin zgjidhjen duke ndetur në kafene, duke diskutuar me njëri tjetrin dhe duke mos u bër ata proaktiv. Ndaj i bëj dhe një thirrje. Unë i bëj dhe një thirrje. Unë personalisht gjatë gjithë kësaj periudhe jam takime, kam qenë takime me jo vetëm me strukturat Forumit Rinor, jo vetëm me të rinj demokrat, por me të rinj gjithë Shqipërinë, sepse është shumë e nevojshme që të rinj të kuptojnë rolin e tyre, le të themi vendimtar në ndryshimin e politikës. Duhet ta shohin edhe pjesëmarrjen politikë. Duhet ta shohin politikën si një mekanizëm, si një levë e cila mund të bëjë ndryshimin, mund të sjellë ndryshimin. Unë, si kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, një partie qendrore zgjatë, unë besoj ke sipërmarrja private, unë besoj ke iniciativa, ke ekonomia tregut, ke tregu i lirë, por unë besoj ke biznesi privat, por në mënyrë të padiskutueshme, besoj ke aktivizmi politik. Besoj ke kjo forcë që ka ditur me rininë e mrekullueshme që kanë përshtypje në shfatkesi, po nuk i vjen më këtij vendi. Rinia e viteve 90 ka rrëzuar diktaturën këtë vend. Ka rrëzuar sistemin diktatorial më gjakatar në Europë. Dhe sot kemi përballë të rinj tërësisht apatik, të cilët e shohin kanë zhvilluar një protestë madhështore kur ka ardhur çështja e armëve kimike. Ka qenë një çështje që ka preku gjithë interesin kombëtar, preku gjithë shqiptarët dhe ka qenë rinia që e mori atë kaos në dorë. Dhe që bërit mundur që kryeministri të tërhiqej. Pse kjo letargjitë me kjo? Nuk di ta shpjegoj, është pa konceptueshme çfarë po ndodh për momentin. Është pa konceptueshme që një ministër del në raportet e shtetit italian, e prokurorisë shtetit italian, del në raportet e tyre në një dosje me mbi 1400 faqe, ku përmendet emri i tij, ku përmendet lidhjet e tij me bandën më famkeqe të trafikut të narkotikëve në Shqipëri. Është e pafaqshme se si një ministër po tenton, dhe unë kam frikën se do t'ja hedh kësaj radhe, po tenton t'ja hedh drejtësisë, po tenton t'i hedh hisyve shqiptarëve duke thënë që unë nuk e dija, kam shitur makinën time tek ta dy trafikantë, pa e ditur se ato kanë qenë trafikantë dhe kanë qenë përfshirë në afera të trafikimit drogëve, të drogave të forta dhe të leta drejt gjithë shteteve të Ballkanit, jo vetëm Italisë. Po si mund thot një ministër i brendshëm që unë nuk kam patur dieni që kushërinjtë e mi, njëri janë të 7, njëri janë të 10, unë nuk kisha dieni për aktivitetin e tyre, se me çfarë ata merreshin, aktivitetin e tyre ekonomik,
Kur ndërkohë, personi që i ka blerë makinën në vitin 2005 ka qenë i dënuar nga gjykata e Vlorës për trafikim të lëndëve narkotike. Pra ky ministri i Brendshëm që ka të gjithë shtetin në dispozicion për të marrë të gjithë strukturat e duhura për të marrë çdo informacion mbi çdo qytetar shqiptar. Nuk paske informacion se me çfarë janë marrë kushërinjtë e tij, qofshin të 7, qofshin të 10, qofshin të 2, të parë, të tretë, nuk ka rëndësi, dhe nuk paske informacion se kujt pishet makinën. Dhe ky ministër i Brendshëm, 2 vite pasi ka shitur makinën, e sheh se makina e tij nuk ka ndruar prëndësi, makina e tij lëviz brenda dhe jashtë territorit të Shqipërisë me persona të tjerë në drejtim të saj, por me letra dhe me emrin e Samir Tahirit, dhe sigurisht ne bijem dakord që fatkeqësisht nuk ka policë në Shqipëri që të mund të kenë kurajën që të ndalojnë për kontroll makinën e ministrit Brendshëm. Dhe ky ministër nuk paska dini për asgjë. Dhe ky ministër pasi i shet makinën dy kushërinjve, të cilët nuk i njeh fare dhe nuk e ka idencë me çfarë merren, ja kërkon pas një viti të njëjtën makinën e tij për të ikur me pushime me familjen e tij në Greqi dhe ka dhe paturpsin dhe ka dhe kurajën që e shet për një vlerë morale këtë, sepse unë nuk kam përdorur funksionin tim publik për të përdorur makinën e punës gjatë pushimeve të mia personale. Pa kaq mundurira, pa kaq mundurira më të mëdha se këto që duhet ndodhin. Ne kemi patur një takim shumë gjatë. Nesër është votimi në parlament. Sigurisht Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë deklaruar se do të votojnë pro heqjes imunitetit zotit Tahiri dhe hapjen e rrugës për hetimin e tij. Duhet një hetim i plot. Dhe nëse zoti Tahiri rezulton i pafajshëm, rezulton që nuk ka asnjë lidhje, që unë nuk e besoj në asnjë moment, nuk e besoj as 0,01% shanseve që ai mos ketë lidhje me të famshmen bandën e Abilajve, leti dal opozita përpara popullit shqiptar dhe të kërkoj falje. Por duhet bëhet një hetim i plot, Samir Tahiri tashmë nuk mund të flitet më për të prishur provat, sepse provat janë prishur. Ka rreth 5 ditë që Samir Tahiri është në gjendje të lirë, ka pastruar shpinë, ka fshehur të gjitha provat, ka shkatruar çdo provë për cilën prokuroria kërkonte me urgjencë heqjen e imunitetit, pengimin e lirisë së shtetasit Samir Tahiri, në mënyrë që është dhënë dje në institutet televizive, në mënyrë që të paktën t'i bëjë një kontroll shtëpisë, të merreshin laptopët, kompjuterat, telefonit i celular, të verifikoje a mund gjendeshin në banesë ato dy varse me vlerën 9000 euro për të cilat trafikantët thonë se ja kishin bler dhurat ministrit të Brendshëm. Të gjitha këto janë të pamundura më tashmë sepse Samir Tahiri ka marrë masa. Pra, dëmi më i madh është bër aktualisht. Por gjithsesi, në një hetim 4 vjeçar un jam i bindur që ka mjaft prova dhe ka dëshmitar, siç e kemi parë dhe nga mediat, jemi njohur me fakte që ka dëshmitar që kanë pohuar rolin e rëndësishëm dhe garantimin e paprekshmërisë që ministri i Brendshëm Samir Tahiri i jepte bandës Abilajve. Mos harrojmë denoncimin e vitit 2015 të Dritan Zaganit, shefit të antidrogës në Fier dhe Vlorë, i cili u detyrua të largohej në azil politik bashkë me tre vajzat e tij të mitura dhe me gruan e tij drejt shtetit Zvicrës, sepse shteti jon jo vetëm që nuk e mori në mbrojtje, kryeministri jo vetëm që nuk e vuri ujin zjarr për të dëgjuar dëshminë e këtij titullari të lartë të policisë së shtetit, por e shpallën armik bashkëpunëtor me trafikantët, tradhtar, njëri që duhej futur në burg, duhet ishte pas qelisë, sepse pas hekurave të qelisë, sepse ky njeri dekonspironte aksionet e policisë së shtetit. Dhe ju jeni vetë koshient se si le të marrim dhe rastin e Xhibrakës, kur u sekuestrua një laborator kokainë në Shqipëri për herë të parë, se si të gjitha operacionet e suksesshme të partnerëve të huaj dhe të shërbimeve të inteligjencës së huaj së bashku me prokurorinë shqiptare janë zhvilluar vetëm në ato raste kur policia e shtetit shqiptar nuk ka patur njoftim dhe telefonat e drejtuesve të qarqeve të policisë janë marrë në sekuestrim. Pra kur nuk ka patur mundësi policia e shtetit në drejtimin e Samir Tahirit të dekonspiroj aksionet e prokurorisë së krimeve të rënda, prokurorisë shtetit shqiptar dhe partnerëve ndërkombëtar, ne kemi parë se në ato raste operacionet kanë rezultuar të suksesshme. Në momentet kur i është besuar gjithçka strukturës policisë së shtetit, Haki Çakos apo Artan Didi, që është harruar tashmë, dhe Artan Didi, i famshmi drejtori i policisë së shtetit, i cili fsheu kërkesën nga Interpoli për ekstradimin dhe për arrestimin e Mark Frogut, që sot ndodhet në burg. Po, domethënë, çfarë mund të presim më një qytetar shqiptar, një i ri, një qytetar i shkolluar,
një qytetar me nivel mesatar inteligjence, çfarë duhet presim më për të protestuar, për të ngritur zërin, për të kuptuar që ky vend tashmë është pengi krimit, është pengi bandave dhe nuk ka qenë e tillë situata para vitit 2013 kur Partia Demokratike ishte në drejtim të vendit. Sigurisht ka patur kostot e saj qeverisë 8 vjeçare e Partisë Demokratike, ka patur probleme të shumta, ka patur probleme të shumta, por në asnjë moment vendi nuk ka qenë peng I kriminalëve, I banditëve, që tashmë janë të veshur dhe me imunitet, tashmë janë dhe në parlament dhe drejtues bashkish, janë dhe në administratë. Pak më parë that Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, si është pritur nga baza? Sepse janë deklaruar publikisht që ata do të votojnë pro kërkesës së prokurorisë për arrestimin e. Jo, ka një lloj bashkimi, domethënë për bërë opozitë. Është krijuar një front I përbashkët opozitarësh quajtur ku nuk është vetëm Partia Demokratike sigurisht, është partia më e madhe në opozitë dhe udhëheq këtë front. Është bashkuar Partia Lëvizje Socialiste për Integrim, janë partitë e tjera aleate të Partisë Demokratike. Është krijuar një front I përbashkët opozitar kundra kësaj të keqe të madhe që ka një emër dhe një emër të vetëm që është Edi Rama. Edi Rama është arkitekti I shkatrimit të shtetit shqiptar. Edi Rama është personi përgjegjës për kriminalizimin e të vetmit vend që kishin mbetur I paprekur dhe I pacënuar nga kriminalët dhe nga banditët, që ka qenë parlamenti shqiptar, I bashkive të këtij vendi. Mos harrojmë mbështetjen që I ka bërë Edi Rama Elvis Roshit. Të njëjtën skem ka përdorur dhe me Elvis Roshin. I ka tallur deklaratat e opozitës, e ka tallur opozitën, se Elvis Roshi, e që nuk e mbaj mend sa emra kishte, 5 apo 6 emra në radhë parë, për shkak të ndrimit të identiteteve. Por për akuzat të cilat opozita ngrinte se Elvis Roshi ishte I dënuar në Itali për trafik droge dhe për përdhunim në Zvicër për trafik droge, kërkoi nga DEA amerikane për trafik droge, Edi Rama I quajti këto akuza çmendurira të një opozite të e cila ka humbur rrugën dhe të një media e Kazan që sulmon nga mëngjesi në darkë qeverinë dhe do të rrezojë qeverinë, por që në fund rezultoi që ishin gjithë të vërteta. E njëjta skem po ndodhet tani. Dhe Elvis Roshi, nëse e mbani mend, ka nxjerr sikundër ndodhi edhe sot, ka nxjerr një vërtetim nga një gjykat në Itali, e një nuk më kujtohet qyteti I sakt, që Elvis Roshi nuk ishte I dënuar në atë qytet, po ishte I dënuar në një qytet tjetër. Ndaj letra e cila ka dalë sot nga Samir Tahiri është tërësisht nul. Është e pavlefshme, sepse nuk po thot opozita dhe nuk po thon qytetarët shqiptar që Samir Tahiri është I dënuar në Itali. Po thohet që shtetasi Samir Tahiri rezulton në përgjimet që janë bërë bandës së Abilajve për sa I përket trafikut të drogës, rezulton I përfshirë dhe ka dyshime të forta nga shteti italian që politikani I rëndësishëm, politikani I veshur me pushtet jashtëzakonshëm që është në qeveri dhe ministri për cilin flitet është Sajmir Tahiri dhe asnjë Sajmir tjetër, nuk mund të ketë një Sajmir të dytë. Nuk mund të jetë një Sajmir shofer kamioni për cilin pretendon Sajmir Tahiri se flitet dhe shofer kamioni dhe ministër. Janë disa gjëra që kanë dhe sensin më të vogël logjikës, të bëjnë logjik. Ndaj ju me të drejtë pyetët se cili do të jetë aksioni opozitës. Kemi patur një takim shumë të rëndësishëm me drejtuesit e Partisë Demokratike në gjithë Shqipërinë bashkë me zotin Basha javën e shkuar, ku është diskutuar në detaje, janë diskutuar hapat që mund të marrë opozita, çfarë duhet ndodh në këtë situatë tërësisht pazakont, në këtë situatë fatkeqe për vendin, se ndonjëherë nuk është vetëm pjesa e bërurit politik, por është realisht po cënohet e ardhmja e vendit, po cënohet e ardhmja e të rinjve shqiptar, po cënohet digniteti I Shqipërisë, po cënohet figura e Shqipërisë në të gjithë arenën ndërkombëtare. Sot të vjen turp, unë personalisht vi nga dy vizita në Bruxelles dhe në Gjermani në takime me strukturat forume verinore homologe në Europë, por të vjen turp se si për vendin tënd e vetmja gjë që të pyesin dhe që kanë kuriozitet është a është vërtet që është kaq e inkriminuar kjo qeveri dhe ky kryeministër si ka mundësi që akoma vijon të jetë kryeministër në vendin tuaj. Unë kam marrë shkas vetëm nga një detaj shumë interesant, kam qenë para dy javësh I ftuar në kongresin vjetor të Junge Unionit, forumit rinor të partisë CDU së kancelares Merkel, Në Gjermani, në qytetin e Dresden, ku të rinjt gjerman kritikonin dhe kryqëzonin kancelaren, e cila fitoi mandatin e katërt, fitoi zgjedhjet e katërta në Gjermani, kryqëzonin kancelaren e tyre, kryetaren e partisë tyre, sepse ishte e paaft në menaxhimin e situatës për sa I përket krizës së refugjatëve, të emigrantëve në shtetin gjerman. Dhe çoheshin dhe kishin nuk kishin asnjë droje
për t'ja thënë vërtetën se ju për të kërkuar llogari jo si kryetare e partisë tyre, por si kancelare e vendit, sepse doni një Gjermani më të sigurt, një Gjermani që të kishte dhe të respektonte në radhë parë të drejtat e njerit themelore të. Është një deklim edhe me zotin Basha, zoti Kryqi. Ka qenë, por dua të marr shkak nga emancipimi i të rinjve në Europë dhe nga ndërgjegjja që ata kanë si qytetar të lirë. Ndaj është shumë e rëndësishme që dhe rinia shqiptare ta kuptoj se zgjidhja nuk mund të vijë nga qielli, zgjidhja nuk mund të vijë duke pritur. Duhet të marrin vetë në dorë fatet e tyre të rinjë shqiptar, qytetarë të këtij vendi, të cilët ende duan të jetojnë në Shqipëri dhe ta zhvillojnë jetën e tyre këtu. Ju përmendët një takim që ne kemi pasur, struktura e forumit rinor kemi pasur me zotin Basha. Ka zgjatur rreth 5 orë mos. Ka qenë një takim maraton, fakti pa precedent për skenën politike shqiptare, për shkak një situate tërësisht të pa precedent brenda Partisë Demokratike. Për herë të parë në historinë e saj 27 vjeçare, struktura e forumit rinor Partisë Demokratike ka qenë tërësisht e papërfaqësuar në listën e kandidatëve për deputet në zgjedhjet 2017. E keni shprehur këtë shqetësim në takimin që keni pasur jashtë? Kemi pasur mundësi të diskutojmë më tepër, jam pyetur për këtë fenomen se çfarë ka ndodhur, cili ka qenë rezultati, cili ka qenë shkaku. Dhe sikundër ne kemi pasur të gjithë kritikat tona konstruktive, pyetjet tona, pikpyetjet tona, hamëndësimet e shumta të cilat zoti Basha me shumë maturi ka ditur të mbaj shënimet dhe t'i jap përgjigje çdo pyetje të kryesisë forumit rinor, po ashtu kemi marrë dhe përgjigjet për ti. Dhe ka patur një moment reflektimi që është shumë i rëndësishëm, duhet thënë, në cilin zoti Basha është shprehur se ka qenë një vendim i tij personal në trysnin e një situate të pazakontë pas 90 ditëve protest në çadër, në cilin ai është dashur të marrë disa vendime që i ka gjykuar të sakta në atë moment, por që i kanë rezultuar të gabuara më pas, dhe për cilin ai ka marrë tërësisht përgjegjësinë e tij duke kërkuar edhe ndjesë publike. Dhe duke thënë se është bërë një gabim me strukturën e forumit rinor, jo me Belindin. Belindi nuk është individ. Unë sot përfaqësoj forumin rinor të Partisë Demokratike, pra organizatën ka, partnere ka më të rëndësishme të Partisë Demokratike, e cila në çdo palë zgjedhje merr përsipër të bëjë punën më të vështirë dhe sigurisht kur vjen puna për një orë kontributet janë të fundit në rresht. Dhe unë vetë kam thënë se kam hyrë në Partinë Demokratike për të dhënë, për të kontribuar dhe jo me lugëmbres. Nuk kam hyrë në Partinë Demokratike për të marrë. Unë aktivizmin tim, le të themi kryesor dhe pjesën e ngjitjes time në karrierë në pozicionin ku jam e kam patur gjatë periudhës që PD-ja ka qenë opozit. Kam marrë këto funksione gjatë periudhës që Partia Demokratike ka qenë opozit përballë një mega qeverisje të tmerrshme me numra të tmerrshëm, që kishin pothuajse 2/3 e numrave në parlament. Dhe unë kam hyrë, jo unë, por me mira të rinj, qytetar të denj të Europës, të rinj të denj të Europës, vajza dhe djem të mirë shkolluar në Perëndim, por jo vetëm dhe në Shqipëri, kanë ardhur në forum për të kontribuar, por kontributi i tyre duhet njëjtë. Duhet njëjtë, në mënyrë të padiskutueshme. Konkluzioni ka qenë se është gabuar, është bërë një gabim, dhe kemi rënë dakord për të patur disa ndryshime në statutin e ri të Partisë Demokratike, për të patur në disa ndryshime në statut të cilat do të sankcionojnë kuota të veçanta për përfaqësimin e forumit rinor në këshilla bashkiak, në kandidat për kryetar bashkish, në zgjedhjet e përgjithshme të ardhshme që shpresojmë mos jenë në vitin 2021, por të jenë më herët, sepse kjo qeveri tashmë moralisht, por jo vetëm ka rënë, ky kryeministër është i rrëzuar, dhe do të shkohet drejt një marrëveshje politike e cila do të garantojë në mënyrë të paevitueshme kësaj radhe përfaqësimin e forumit rinor në të gjitha organet në radhë parë vendimtarëse në Partinë Demokratike. Sepse jo vetëm kemi kërkuar do të ndodh, por me një kërkesë si kjo që ju thoni, që të jetë para dhe funditer zoti Basha ka pranuar që ka shkelur statutin dhe ka bërë një gabim. Dhe kjo duhet të jetë hera e parë dhe e fundit që kushtetuta e Partisë Demokratike, libri i shenjtë i Partisë Demokratike, statuti i Partisë Demokratike shkelet nga një kryetar partie. Kjo nuk duhet ndodhë më. Nuk duhet ndodhë më, është pranuar nga zoti Basha që është bërë një gabim. Tani nuk na mbetet tjetër veç se të vazhdojmë bëjmë opozitën, të vazhdojmë ti përvishemi kësaj qeverie e cila na ka nxirr faqen dhe na ka marrë fytyrën, thotë në jargon të zakonshëm, para çdo qytetari europian, para dhe vendeve qytetarëve të vendeve të Ballkanit. Sot Shqipëria njihet në Europë dhe në gjithë botën si vendi i kanabisit,
ku e vetmja, i vetmi mekanizëm që mban ekonominë ende gjallë është trafiku i drogës, trafiku i kanabisit dhe po ndalemi vetëm të kanabisit, sepse në raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit, Shqipëria është vend kyç përsa i përket trafikut të lëndëve narkotike të forta si kokaina dhe heroina. Në mënyrën se si po e menaxhon Basha këtë situatë? Vend për përmirësime ka në mënyrë të padiskutueshme. Mua më takon të flas për pjesën e forumit rinor, për rolin e forumit rinor, për situatën me forumin rinor. Un pata një bisedë shumë gjatë me zotin Basha para se të zhvilloi takimi me kryesinë e forumit, ai takimi gjatë dhe ai takim pesorësh që ju e përmendni, ku i kam sqaruar situatën në cilën ndodhemi. Duhet jemi të vërtetë, duhet i themi të vërtetat njëri tjetrit në sy. Dhe ku zoti Basha ka patur të gjithë dashamirësinë për të riparuar në mënyrë imediate çdo handicap që mund të ketë ndodhur, çdo situatë të panevojshme dhe për t'i dhënë zgjidhje situatave të brendshme, të cilat mbeten situata të brendshme Partisë Demokratike. Cilat janë raportet aktuale me zotin Basha? Tërsisht institucionale, ne vijojmë bashkëpunimin, kemi hyrë në një proces analize dhe vetë Partia Demokratike e ka ja kam thënë dhe zotit Basha vet para se të ndodhte, por e kam thënë dhe publikisht në një mocion le të themi në një kërkesë që është ngritur në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike në muajin korrik, në fillim të muajit korrik, për sa i përket shtyrjes zgjedhjeve dhe nisjes së një procesi të thellë analize në Partinë Demokratike. Ka startuar më së. Dhe më pas të mbaheshin zgjedhjet, un kam votuar pro këtë mocioni sepse kam besuar që zgjedhjet e shpejta nuk ishin të domosdoshme në Partinë Demokratike dhe nëse ka patur një moment dhe ka patur një çast në cilin në PD duhet bëhet një reflektim i thellë, një analizë e thellë, ka qenë zgjedhjet e 2017-s, në cilat ne kemi pësuar një rënje drastike në raport me vitin tonë më të keq që ka qenë 2013-a. Ka nisur kjo analizë? Ka nisur ky proces analize, lajm i mirë, sigurisht për çdo demokrat. Ka nisur paralelisht në forumin rinor, edhe në forum ne jemi mbledhur, kemi filluar analizën tonë si organizat për të parë rolin tonë, çfarë përgjithsisht na janë dhënë, çfarë na është besuar, çfarë roli na u kërkua që ne të ndiqnim në fushatën zgjedhore të vitit 2017, sa ka patur impakt mos përfaqësimi i forumit rinor në listat zgjedhore të vitit 2017, etj. Pra këto janë çështje të brendshme të forumeve të Partisë Demokratike, të cilat për momentin kanë impulse pozitive. Kanë qëndruar edhe pak tek çështja, ka startuar lëvizja për ngritjen e Partisë Demokratike. Si e shihni? Lëvizja për ngritjen e Partisë Demokratike për momentin kam përshtypje flisni për një lëvizje të para 2 muajve apo jo që startoi gjatë periudhës verës. Çdo lëvizje që i shërben unifikimit, bashkimit të Partisë Demokratike për mua ka vlerë dhe duhet marrë seriozisht. Sigurisht që jam i bindjes që çdo diskutim, çdo propozim, çdo platform, çdo mocion, çdo amendim duhet të paraqitet brenda forumeve të Partisë Demokratike, brenda kryesisë, Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe duhet të jetë në diskutim në mënyrë të padiskutueshme. Por për sa kohë lëvizet mendimin ndryshe i shërben unifikimit të partisë dhe i shërben bashkimit demokratëve në mënyrë të padiskutueshme, un ndaj mendimin se PD-ja nuk e ka luksin të mbas as edhe një demokrat. A rrezikon as edhe një demokrat? Nuk besoj se do të ketë fraksione sepse nuk besoj se ka demokrat që do të zhvilloj aktivitetin e tij politik jashtë Partisë Demokratike. Të gjithë janë brenda Partisë Demokratike dhe duhet jenë në Partinë Demokratike. A duhet të ketë mendim ndryshe? A duhet të respektuar mendimin ndryshe në mënyrë të padiskutueshme? Po. Ditën që ne përfundojmë si Partia Socialiste, ku të gjithë janë rresht për një, prapa kryetarit të partisë, ajo ditë do të jetë dita më e zezë për Partinë Demokratike dhe do të jetë dita e vdekjes së Partisë Demokratike. Mos harrojmë se ne kemi lindur si partia që themeloi mendimin ndryshe, themeloi dhe garantoi liritë dhe drejtat e njeriut në Shqipëri. Garantoi demokracinë në këtë vend dhe ne jemi parti e njerëzve të lirë. Jemi parti e lirisë, jemi parti që aspiron dhe është e vetmja parti që do ta çojë Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian. Dhe në momentin që ne do të humbasim dhe këtë liri brenda vetes sonë, brenda Partisë Demokratike, në gjykimin tim ajo do të jetë dita më e zezë për Partinë Demokratike. Por nuk mendoj se është ky rast. Sa që ka nisur analiza e Partisë Demokratike, çfarë synon kjo analizë? Sigurisht të analizoj faktorët që sollën rezultatin katastrofik të zgjedhjeve 2017-s, të shoh përpos fenomenit shitbljerjes votës, intimidimit të zgjedhësve, bljerjes kartave ose marrjes kartave etj. Duhet shohim problemet tona të brendshme, çfarë funksionoi dhe çfarë nuk funksionoi në këto zgjedhje. Duhet parë
në radhë parë gjithë secili duhet shoh nga vetja, çfarë kontributi ka dhënë në zgjedhjet e 2017-s, por nga ana tjetër duke mos harruar çfarë i është kërkuar nga partia, nga struktura drejtuese të partisë. Çfarë është bërë, kush kanë qenë ata që kanë marrë vendimet në fushatën e Partisë Demokratike? Cilët janë këshilltarët mizerabël për cilët lideri historik i Partisë Demokratike Zoti Berisha është shprehur qartazi se kanë qenë këshilltar mizerabël, skandaloz dhe ky është një gjykim të cilin unë ndaj plotësisht me të. Që ata persona që kanë këshilluar liderin e Partisë Demokratike Zotin Basha as nuk e kanë aberin politikës, as nuk e dinë se çfarë është Partia Demokratike dhe nuk mendojnë se duhet të merren më parasysh ata persona që kanë këshilluar Zotin Basha. Pra duhet parë e vërteta nga vetja në radh parë. Duhet parë se çfarë ka funksionuar mirë sepse mund të ketë patur dhe shumë hallka dhe mekanizma që kanë ecur në rrugën e durr, që kanë qenë në drejtimin e durr, që kanë funksionuar mirë. Çfarë ka ecur mirë, duhet të thonë që ka funksionuar. Çfarë ka patur dhe ka sjell probleme, sigurisht duhet mundohemi që ta riparojmë në zgjedhjet e ardhshme, sepse zgjedhjet janë prapa dere. Besoni se do riparojmë. Zgjedhjet lokale janë shumë pranë. Janë shumë pranë dhe është e pafalshme që Partia Demokratike të mos mobilizohet dhe të mos marrë masa që të shënojë një rezultat fitues dhe një rezultat te masat pakrahasueshme me 2017-ën, por me rritje shumë të madhe në vitin 2019. Sa pritet zgjidhja duke qenë se zgjidhjet lokale. Faza e parë është 8 javë, pra 2 muaj. Në 2 muaj do të bëhet evidentimi qendër për qendër në të gjithë qendrat e votimit, në të gjithë degët e Shqipërisë. Cilat kanë qenë rezultatet krahasuar me 2013-ën, 2015-ën dhe 2017-ën, do të evidentohen faktorët kryesorë që sollën këtë rezultat dhe sigurisht hap pas hapi edhe ju do të njeheni edhe media do të njehet me hapat e mëvonshëm të këtij procesi kaq të rëndësishëm, që sigurisht do të kulmojë edhe me kuvendi kombëtar që në teori por edhe në praktik sigurisht do të mblidhet vitin tjetër, vitin që vjen, për të zgjedhur struktura drejtuese të Partisë Demokratike pasi i skadon mandati 4 vjeçar. Zoti Kliçi pak më parë tha që Zoti Basha e pranoi pak a shumë gabimin që kishte bërë. Çfarë ndodh nëse e përsërit për herë të dytë? Është edhe një shprehje e tij, ai e përdor edhe vetë personalisht që ma hodhe herën e parë, faji është i yti, ma hodhe herën e dytë faji është i imi. Nuk besoj se do të ndodhë përsëri, nuk ka asnjë mënyrë dhe asnjë shans që të ndodhë përsëri ajo që ndodhi në 2017. Kliçi, falenderoj që të kishe sot në emision. Faleminderit ju. Të nderuar të shikues, ky ishte konversim për sot. Ishim me kreun e forumit rinor për Partisë Demokratike, Zotin Belind Kliçi. Unë ju lë takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë natë mirë.